Mbarove. Po, ti kishe bërë gati, ti kishe bërë gjëra. Shikoj sa gjëra i lava dhe sa gjëra i bëra gati. Më lëre hapa. Për shembull, po ç'thuhet, ti lava qepët për shembull. Je kaputur. Lava dhe specin. Je kaputur. Shikoj do punojmë bashkë, vërtet janë recetat e mia, po do punojmë bashkë, do më ndihmosh apo s'më ndihmosh fare? Je, më ndihmove që ti mua? Të ndihmova, mbajtë me mua vetë Mateus. Do të ndihmosh Mateus në më bot zbor të dy. Shikoj, gjatë un jam njëri i mirë. Okej, e di që je njëri i mirë. Kështu që do të ndihmoj. Unë them fokusohemi te kuskusi. Sa më pëlqen kuskus, sa e bukur, ha? Shiko, ne do bëjmë kuskusin pra fillimisht. Do bëjmë kuskusin. Të dy recetat do të bëj një pyetje on ty. Të dy recetat janë të lidhura me njëra tjetrën? Apo janë? Jo. Çfarë janë të lidhura? Çfarë? Okay. Jo. Edhe madje janë shumë të ndryshme. Njëra është ngrohtë, tjetra është e ftohtë, po punë madhe. Punë madhe. Mhm. Okej, jo s'ka lidhje fare. Më duhet ujë. Më duhet ujë. Që ta valojmë. Mirë, shumë mirë atë. Të duhet ujë sepse do fillojmë me kuskusin. Shoh që ka zgjedhur për të bërë kuskusin edhe disa perime të cilat janë interesante, po e them unë, është të kutur. Interesante. Po është kutur, ishte një pjatë bosh me një kastravec, imaginoj e të vëthën, se sa pasurit marë dhe ka vendosur në përbërë. Tani, du të zim të ujnë. Dhe ndimojnë me sopës, se se ke marë dorë në të kësaj sopës. Ha njerë, vendosu këti. Asë gjës ka, ishtë në dizet. Asë gjës, po pëse du të vendosësh aty, mund të vendosësh të e kompja. Sepse kjo, du më të qa. Mirë, dakord. Oke, shikon, ndihim recetën e kuskusit më përpara, si thua. Oke. E kemi recetën, besoj, edhe pasaj fillojmë punën, ja ku është. Kuskus me perime. Shiko tani, kuskusi ti mund të bëhet edhe i ngrohtë, mund të bëhet edhe me lëng mishi, mund të bëhet në forma nga më të ndryshme. Unë kam zgjedhur një mënyrë shumë të thjeshtë, nuk do shumë minuta, është e freskët, me që është e verë, kështu që thash pse jo. Kuskus 250 gram, një specë të kuq, një domate, një kastravec, një qep të njom, finok, vaj ulliri dhe limon. Madje madje, duke qenë se kuskusi të lejon këtë fantazin, do thosha, mendova të shtojmë edhe misra. Ja, ta shtojmë misrin direkt. Ti e bën gati misrin. Unë bëj gati misrin, ndërkohë që ti fillon dhe gri gjëra, apo jo? Pikërisht, pikërisht. Ndërkohë që përpara se të bëj misrin, të them një dy informacione që janë shumë të rëndësishme sepse kuskusi më përpara ne nuk e kemi njohur, ë? Jo, s'e kemi njohur. Ka qenë shumë i panjohur në vendin tonë sepse është një produkt i cili i përket non produkt, më saktë. Non produkt. Që i përket botës arabe, sidomos në pjesën e Marokut përdoret pambarimisht. Është ne ta quajmë semolinës apo jo? Është vjen nga semolina që është. Po. Mos gabofsh apo. Nuk jam fort i sigurt në këtë pjesën e përbërjes, megjithatë unë dua të them dy informacione për sa i përket kulturës së përdorimit të kuskusit. Është pra kulturë le ta quajmë orientale. Dhe mbi të gjitha ka vlerat e jashtëzakonshme dhe është shumë i lehtë për të bërë. Ndryshe nga orizi, që është ose pilafi. Tani më fal, dua ta 2-1. Kjo është 1-1. 1-1. Jo, dua ta theksoj që perimet duhet prerë shumë të vogla, sa më të vogla. Vazhdo punën ti ndërkohë që unë po. Dakor. Bëj gati dhe misrin. Unë për punë jam këtu, për çfarë jam tjetër? Jo, atë e di unë, po. Ja të shohim në fund. Të po, të shohim se si do jetë shija në fund fare. Rezultati. Ti je dëshmitar që unë kisha bërë kekë, unë e provove domethën. Unë jam dëshmitar i përfundimit, nuk e di se si është bërë ai keku dhe kush e ka bërë. Ua, nuk më beson që e kam bërë unë, e tmerrshme. Ço nuk ndodh? Tani, ti ke fatin e madh që ke... Nuk do të të mashtroja kur. Ke vërdal edhe mamin, ke vërdal edhe vjerën, do më thënë, ke le ta quajmë një dorë të mirë ndihme, që mund të di sepse në fund të fundit ta themi troçë, ne brezi nga brezi vjetër kemi mësuar për të gatuar. Patjetër, patjetër. Dhe sigurisht që eksperiencat tona në kulinari janë shumë të pakta se brezi vjetër. Unë gatimin tim të mund vjedhim në thonjza receta dhe sidomos edhe pjesën e përpunimit të ushqimeve. Unë gatimin tim të parë kam mësuar nga gjyshja ime, ndjes past, mami mamit, dhe kam bërë për herë të parë në jetën time një byrek nga këto kështu role. Ke përsa? 6 herë ke thonë gjithë. E kam thënë herë tjetër mirë, më fal. Më pëlqen ta them çfarë problemi ke. Jo, asgjë, po duket sikur zgjidhje tjetër vetëm atë. Jo, nuk është e vërtetë, më pëlqen se është kujtim shumë i bukur. Imagjino ti je 10 vjeç dhe të bësh byrek. Kam qenë vetëm 10 vjeç, kështu që. Sigurisht që po, është shumë e rëndësishme. Pastaj kam bërë një ëmbëlsirë. I kam bërë mamit dhuratë për 8 mars. Doli shumë e shëmtuar në pamje, po? Se du dilte e madhe, doli shëmtuar, doli e vogël fare, u shfry, po doli fantastike në shije. Dhe mami u knaq shumë. Më hapë një temë interesante që duhet të pyes faktikisht për ty, a? Me që të kam këtu dhe po të pyes. Është më rëndësishme të ketë shije pjata apo të ketë pamje? Se na ndodhë ndë njëherë, me thënë të drejtën, sidomos me këto eksperiencat e kulinarive ndërkomtare dhe recetave të cilat ne mbase si kulturë mesdhetare nuk i kemi njohur më përpara dhe nuk na shkojnë shumë për shtat, ndodhë që pjata tjetë shumë e bukur, po që shia, nuk po them që është e shumtuar, pra nuk është e keqe, por nuk na shkon për shtat shijeve tona balkanase. Tani, pamja e pjatës është shumë e rëndësishme, mendoj unë, sepse në radhë të parë, kur të vjen ajo pjata, thjeshe. Më thënë, knaqet syri. Dhe kocëton që ndonjëherë ngopet syri, e ke përsysh. Dhe, por në fund të fundit, shija është më e rëndësishmja. Shija më e rëndësishmja.
por pjesa estetike është shumë e rëndësishme mendoj, gjithsesi. Pra jemi dakord bashkë. Ti zhgënjesh ndonjëherë kur sheh një pjatë shumë të bukur në pamje dhe kur ti e provon pastaj aty është zhgënjim i madh. Po, pra kjo ishte pishti qëllimi. Tani ujin e kemi të valuar. Valoj, shumë bukur. Mund ta largosh të lutem? Okej. Okay. Do ta heq fare? Sa më pëlqej kështu të jap urdhra, po largoje pak të lutem ujin. Ah, të urdhërofshin si është ajo fjala? Nuset e djembe. Po. Unë nuk kam djalë, kështu që jam rahat. Ta bësh në koje. Të urdhëroj dhëndri ke fjalën. A të urdhërof dhëndri, ja, mirë, është më rënd madje. Ka shanse. Domethënë nëse po më shën në këto momente dhëndri im i ardhshëm. Kështu. Nuk ke shanse. Se më rënd një spec. Ja. Kështu thua ti po çfarë mund të ndodh? Po vonë nuk i diet. Duke pas parasysh Nikin, domethënë ti me bi, po? Nuk ka shanse që të urdhëroj as mua, as Nikin, ai që do martohet nesër pas nesër me Nikin. Sa po trombe dhëndurët. Po, po flas për martesën e vajzës time që nesër mbush 9 vjeç e tmerrshme. Nesër e ka? Nesër. Okej, zuat të uroj përpara. Jo, natyrisht. Po mund të më bësh një surprizë të vogël për ditëlinë e vajzës. Për shkakun mos di fare unë të merrem me ty nesër edhe me emisionin. Kjo nuk ishte një surprizë për ty, kjo do ishte një surprizë për mua, me thënë të drejtën, po nesër ç'të bëj. Më lësh të aranxhoj pak se festën e gocës me shoqet. Ç'të bëjmë tash? Unë doja shumë që ti mos të vije, por nuk kam ç'të bëj. Lara. E thash live, të mersh me po kërkoj leje live nga puna. Shpresojmë ta ndëgjojnë Teila për shembull edhe shefat. Ne po bëjmë shaka në këtë moment, ju e dini, kjo është kuzhina më e gëzuar në Shqipëri. Ndërkohë që jeni duke parë në ekran edhe procesin shakaja, e... Shakaja, gjysmët për vërtetës. Mos e thuaj. Ndërkohë jeni duke parë edhe procesin e grirjes. Grirjes e specit. Se s'po bunë në gjithë madhe, me thonë drejtë në deta, ani ta shof dhe në fund, po... Shiko, më duhet një tas, pak më i madhë se sa kjo që kemi këtu. Pak më i madhë, jo shumë i madhë. Jo shumë i madhë, sepse... Më i madhë se kjo? Pak më i madhë, mendoj që duhet pak më i madhë. Sepse duhet, ta shpikojmë një qik, duhet e njëta sasi e kuskusit, merë atë të madhin, atë tjetërin, okej? Në ka ardhur, në është këthyrë njëra që ishte jashtë të shtetit, që do të avrasë që nuk njofton, po s'ka problem, do të marim një ditë e këtu atë, a i dënë si thua. Ta marim këtu, ta aftojmë se ti vetëm mua më shanë, po jam e sigur që as Aida nuk ja thot fare për të gatuar. Jo, Aida ditë gatuar dhe gatuaj mirë shumë pikës. Shumë mirë, pa hajtë ti se e di unë atë mua. Mirë, tani më duhet e njëjtë asa si uj këtu. Po, pa, një sekundë, se do përvëllohësh mujtë të marrë të njëra të marrë. Ja, të të ndimojnë. Prit, para se të hedhim ujnë, ndërkohë që ti hedh ujnë, unë marrë vajnë u lirë. Jo, mund të hedhësh ujnë këtu. Po, pra, po, bëj masën e duhur që ti mos përvëllohësh, po të ruaj. Okej. Por ti nuk ma di. Mendoj ti hedhë pak vajnë u lirë. Edhe pastaj do t'i hedhim ujnë. Po. Edhe pak fare do. Do dhe pak më shumë? Pak fare. Shumë. Që tjetë e një tasasi. Okej, super. Procesi i bërje su kuskusit, besoj, rral njërës duke din, sepse është futu tashmë në mas, duke qënë se është edhe më dietik, është edhe i shëndet shumë shumë, ka vlerat jarë zakonçme, dhe kam përshtytin shumë për jush e din se si ta bëjmë. Me gjitha të ne po e shpegojmë për gjitha ta që në base nuk ju ka rastisum të njëherë, që ndryshe nga mënyrat e tjera të rizit apo të makarona, apo i quajmë shtu, po i përgjithsoj. Ta trekojmë madje, qofse. Vendose duhi pasaj hidhet produkti, kjo është e kundërta. Dhe më thonë është produkti, ka shtuar vajin e ullirit e riona dhe hidhet ujë sipër dhe lihet. Dhe është bymimi, bymehet, pra dhe kjo është... Kjo është procesi. Jep mirë është me një pjatë që të rinë grotë, të rinë kështu. Një 5 minuta, 10 minuta, nuk është keqë. Pra kuskusi është, leta quajmë, gati. Ndërkohë që Riona po bën punë shumë të vështirë, u kuc, ka një orë që grin atë specin, që se që po i bën, imagino të kishte më shumë speca, është një spec. Dhe një tas tjetër të lutëm të jetë specin e grirë. Pa tjetër. Shiko, unë kam dërmën të shioj këtë, se nuk kam dërmën të gatuaj për ditë, se nuk ja them jo për gjë, por ti mund të bësh diçka tjetër. Të vazhdojmë përgatitjet me recetën tjetër, si thua. Jo, ta marrim shtruar. Ta marrim shtruar, thua. Njërën recetë një herë, ta shojmë për fundin. Atëherë grinë do një gjë. Po më thuaj ç'të grinë, se unë nuk kam problem. Merë talierin tjetër. Po. Dhe grinë kastravecin. Si e do kastravecin të grinë? Të vogël, të vogël. Të vogla, të vogla. Të imët edhe këtë, ha? Po, të gjitha duhen të imëta. Tani më thuaj pak, do ta qirojmë kastravecin apo do ta mbajmë? Si thua ti, jo, mirë është. Varet. Po ta lash mirë edhe e mbajmë, se ka ngjyrë të bukur. Okej, atëherë. Unë po e pastroj mirë e mirë. Laje mirë e mirë. Tani, si bie, me që unë sot gatuaj, do japësh ti fleshin? Jo, jo. Pse jo? Po sepse ky është televizion informativ dhe fleshet informative, lajmet, janë shumë të rëndësishme, është e pamundur ta kem unë ta marr. Të stafet, nuk mundem dot. Tani, specin e grim. Specin, po. Ka qimet e dhe kastravecin? Po, ta ishe po munde.
Pse jo? Si të mundesh, ha? Është që është tje mundësish. Një tik më... Edhe aftësish. Më thonë, unë jam e afta ta agri ka shtimët. Nuk e di ti. Okej. Do të qesht tani unë. Po, si tu është. Dhe qepën e njom. Dhe qepa e njom. Tani, më thuaj diçka. Mund të bëhet kjo recetë me qep të fatë për shumë, jo me të njom? Mund të bëhet, po me që janë të gjitha... Të bëdhe si, është si recetë vere dhe freskët, mendoj që qepa njom shkon më shumë. Okej. Mendoj unë tani. Mendoj unë. Dhe është më mirë. Të pak të tani, unë këshu e kam marrë të receta ku e kam marrë. Jo, shumë mirë. E, më përqenë fakti që janë hapo ka shumë blogje ushqimi? Pa tjetër, pa tjetër. Ka këtë gjahë? Bona e bonbon taste është këshu, është e veçantë fare. Dipse, se më përqenë shumë se është shëmbulli papar. Janë, ma dje, njëri nga djemë tentoj edhe mori pjesë edhe në konkurset televizive që janë tashmë për fëmijët. Të Masterchefit, o? Po, të Masterchefit. Ska gjë, rezin e kemi mikë, nuk është një problem. Dhe duat të them që është fantastike se ti nuk she zakonisht mama që mësojnë djemë të jenë ka ishte mirë në kuzhinë. Po, përveç sa ta rëgëtojnë, knaqen dhe gatimin e kanë këshu si një pjesë përbërset familjes, mua më përqenë shumë fakti që ajo ja ka përcjel këtë dashuri për gatimin, për ushimet edhe dy djembe të saj, që i dua shumë. Luisin sidomos, e kam shumë gjatë. Oke, vazhdojmë të gatuajmë, të gatuajmë. Vëndë, vazhdojmë të grimë, sepse... Po, grimë. Po. Sa më imët... Tani, une kuptoj që njerëzit edhe do thonë, ej, serëzisht e keti matë të grirën, tani, unë nuk jam Masterchef këtu, që të gri këshu me shpecit madhe. Bolu justifikove, Rjona. Mos duhet një thikë maj madhe, si me ndonë, edhe apo s'ka lidhje. O si të duash, moj, ne thika kemi sa të duash. Jo, ajo e madhja farë për shumë, a? No. Se në base me këtë mund t'i gri dhe me shpecit, a, me ndonë? Mos do t'a gri unë qepën edhe të grishke? Jo, ti do të lutem pasit më bërësh kastravesin, do mërësh me finokun. Se kemi dhe finok. Pa tjetër. Mirë, që është një recetë me zetare tipike dhe që ka përbërës të cilët gjëndën letë në trek dhe gjëndën te i vërdalë nesh, kjo është e sigur, me që da të... Ashtë i peri me kush nuk ka në shpia, të ashtë i... Jo, është dhe me zetare, do me të nështë edhe verë, orë, është... Pa tjetër, jo duatem, letësisht e... është koha e durë, të ashtë, perimet janë, të gjitha produktet që ne kemi kërkuar... Po shof, pak orën, ka përshtypin që du të fokusohem tek fleshi për pak qaste. Po, shumë e jate. Pasit të mbaroj të qepën, dhe i... Dhe, ndërko që ti je fleshin informativ, unë do vazhdoj të të shëtyrë, që se do përgjë tjetër. Se pas taj notën e mërti në fund, dhe gjysme në punës ta bëjunë. Ta shti ti më ndimon mua, ne jemi bashkë, zakonisht i bëjmë gjërat bashkë. Shukë qënë dhe në shkollë ko pjace? Po marrë shtë kishën, po marrë shtë kam qënë zënëse shumë e mirë. Dhe i farkoa. Dhe i farkoa. Pas taj aty nga fakulteti, jo dhajqë. Ashtu, e? Po tani. Tete kisha mesatarë, nuk është kishë për fakultet, mendoj. Ilja, mi shumë është. Okej. Tani. Ta mbaroj unë këtë? Po, mbaroj edhe largohu. Nuk mendoj që është mirë ta bëjmë këtë, më mirë... Kokën? Do vetëm bishtin? Po, sepse janë më të freskë ta, da jo koka si kur... Okej, ti vazhdo me kastravecin. Okej, po vazhdo me kastravecin. Ndërko, unë lajduar dhe largohem. Dhe po bëj edhe, ndërko që ti largosh, po bëj edhe një rezume për gjithë shikuesi që janë duke na ndjekur në këto momente. Që... Po bëjmë kuskus. Po, ne kemi vendosur këto dy ditë, pra ditën e djeshme dhe ditën e sotme, kemi vendosur të realizojmë unë dhe Eriona disa receta, pra dje realizova unë disa receta, ndërsa sot po realizon Eriona, edhe në fund, duke qënë se kemi ndryshuar stafetën e kuzhinës, zonja Vjolca do vitë i api dhe verdiktin e saj për ato qëfar ne dim të bëjmë në kuzhinë. Ditën e djeshme u ka marë nëndë, ta një të shojmë se shdo marë Eriona sot. Eriona ka zjedhur të gatuaj një kuskus shumë interesant me perime. Do të ashojmë në fund, dërko që jemi në gjysmën e proceset të recetës së parë, pas taj ka dhe një salis tjetër me kërpudha shofun, që kam përshtypjen të dalë goxha i mirë. Pavarësisht që unë, Rionis edhe merë pasere që zdit gatuaj, ka disa element që realisht i di shumë mirë. Që unë juftojt në ndishi dhe në fund, se në fund fundit, qëllimi i guzhinës është edhe që të bëjmë gjërat të mira, të fresta, sidomos që i shkojnë për shtatë sezonit, por mbi të gjitha të bëjmë edhe gjërat që janë letësisht të realizueshme nga ju. Por tani, ne do shkojmë publicitet, më pas Eriona do sjelli fleshin informativ dhe do vijojmë tej me programin me pjesën e gatimit në recetë.